Përshëndetje, në këtë video do të shohim renditjen e tabelave ose vektorve. Ekzistojnë disa metoda për realizimin e renditjes, por fillimisht do të shohim si pas algoritmit bubble sort. Supozojmë se kemi një tabel si në figurë. Tabela ka 6 elemente, për këtë arsye, nëja ose madhësia e saj do të jetë e barabartë me 6. Me të kuqe sipër janë paraqitur pozicionet e secilit element të tabelës. Për të realizuar renditjen, do të na nevojiten dy cikle. Cikli i do të nisë nga elementi 0, pra nga elementi i parë i tabelës, dhe do të vazhdojë deri tek elementi në pozicionin e 4, pra deri tek n-2, tek elementi i parafundit. Ndërsa cikli j do të nisë nga i+1, pra nga elementi pasardhës deri tek elementi në pozicionin e 5 të tabelës, pra deri tek n-1, që nënkupton elementin e fundit të tabelës. Le ta shohim se si zhvillohet logjika sipas çdo iteracioni. Iteracioni i parë. Do të kemi një variabël temp në të cilin do të ruajmë elementet e tabelës gjatë renditjes. Në iteracionin e parë, i-ja do të jetë e barabartë me 0, ndërsa j-ja do të jetë i+1 barabartë me 1. Kjo nënkupton që jemi duke kontrolluar elementin në pozicionin 0 dhe në pozicionin 1 të tabelës, 3-shin dhe 2-shin. Kontrollojmë, në qoftë se t-ja is më e madhe se sa t-ja j-s, që do të thotë në qoftë se 3-shi është më i madh se sa 2-shi, atëherë bëj. Në këtë rast kushti është i vërtetë. Për këtë arsye, do të ekzekutohen instruksionet e renditjes. Tek variabli temp, fillimisht do të ruajmë vlerën që ka t-ja is, pra 3-shin. T-në is do të bëjmë sa vlera që ka t-ja is. Në vënd të 3-shit, elementit të parë të tabelës, do të vendosim 2-shin. Ndërsa t-ja is do të marri vlerën që ka variabli temp, pra vlerën 3. Në këtë mënyrë, janë shkëmbyer të dy elementet në formë të renditur. E njëjta logjik do të vazhdojë edhe për iteracionet e tjera. Shohim iteracionin e dytë. I-ja do të jetë e barabartë me 0, ndërsa j-ja do të jetë rritur dhe do të jetë bërë 2. Pra jemi duke kontrolluar 2-shin edhe 4-ën. Kontrollojmë t-ja is, 2-shi a është më e madhe se sa t-ja j-s, se 4-a? Në këtë rast, jo, kështu që nuk vazhdohet instruksionet e renditjes dhe kalohet në iteracionin e radhës. Këtu, i-ja do t'jetë e barabartë sërish me 0, dërsa j-ja do t'jetë rritur dhe do t'jetë bërë 3. Jemi duke kontrolluar 2-shin dhe 1-shin. Pyesim, t-ja is a është më madhe se sa t-ja j-s? Pra 2-shi a është më madhe se sa 1-shi? Në qoftë se po, atëherë vazhdojmë të shkëmbejmë elementet. Tek variabli temp do të ruajmë t-në is, 2-shin. T-në is do ta bëjmë sa t-ja j-s. Në vend të 2-shit do të vendosim 1-shin. Dhe t-në j-s do ta bëjmë sa vlera që ka variabli temp. Pra tek t-ja j-s do të vendosim 2-shin. Në këtë mënyrë vazhdojnë të gjitha iteracionet. Mbarojnë të gjitha ekzekutimet e ciklit j dhe pastaj shkon i-ja dhe bëhet 1. Fillon të ekzekutohet përsëri cikli j për të gjitha iteracionet. E kështu me radhë, derisa të kemë përfunduar ekzekutimet të dyja ciklet. Le ta shohim tani se si mund të ndërtojmë në blok skema. Kërkesa do të jetë e tillë: të merren në numra nga përdoruesi, të ruhen në një tabelë dhe të afishohet tabela me elementet e renditur në rendin rritës. Fillimisht do të na duhet të deklarojmë variablat. Deklarojmë variablin i, i cili do të na shërbej për të mbledhur ciklin e parë i. Variablin j, që do të na shërbej për ciklin j, nën, që është madhësia e tabelës, dhe temp, që do të na mbajë përkohësisht elementet e saj. I afishojmë një mesazh përdoruesit për të thënë që të japim madhësinë n të tabelës. Vlerën që ai e ka vendosur tashmë e marrim me input dhe ruajmë tek variabli n. Deklarojmë tabelën që do të jetë me përmas sa n-ja e vendosur nga përdoruesi. Pra, një emër tabele çfarëdo, çekojmë array
dhe vendosim tek array size size-in n. Tani është koha që ta mbushim tabelën me të dhëna nga përdoruesi. Mbushjen e realizonim me cikël. Marrim një cikël for e startojmë nga vlera 0 deri tek n-1-shi. Dhe me output i afishojmë përdoruesit një mesazh që të japi elementin e radhës. Vendos elementin në pozicionin dhe bashkangjisim end i. Më pas, me input, marrim çdo vlerë që ka vendosur përdoruesi nga tastiera dhe ruajmë tek t-ja is, tek pozicioni i për katës. Në këtë mënyrë, cikli do të ekzekutohet në herë dhe do të realizojë të gjithë mbushjen e tabelës me n elemente. Në përfundim të tij, do të ekzekutohet çfarë ka pas dhënë. Në rastin ton, do të duhet që të kryejmë renditjen. Marrim ciklin e parë. Ciklin e parë e nisim me variablin i me vlerën startuese 0 deri tek n-2-shi. N-2-shi na mundson që të shkojmë deri tek elementi i parafundit i tabelës me hap 1 rritës. Brenda ciklit i do të vendosim ciklin j, ku cikli j do të nisi nga vlera startuese i plus 1 dhe do të përfundoj deri tek n-1-shi. N-1-shi na mundson që të shkojmë deri tek elementi i fundit i tabelës me hap 1 rritës. Në brëndësi të ciklit j vendosim kushtin ku do të kontrollojmë t-ja is a është më madhe se sa t-ja j-s, pra elementi paraardhës a është më madhe se sa elementi pasardhës? Në qoftë se kjo është e vërtet, atëherë do të realizojmë shkëmbimet. Tek variabli temp, do të vendosim vlerën që ka t-ja is. T-në is, tashmë do të bëjmë sa vlera që mban t-ja j-s. Dhe t-së j-s, do t'i japim vlerën që ka variabli temp. Në këtë mënyrë, i kemi shkëmbyer të dyja vlerat që kontrolluam. Në momentin që ato kanë mbaruar, është koha që të afishojmë tabelën e renditur. Afishimin e bëjmë një cikël, kështu që marrim ciklin i, e startojmë me vlerën 0, deri tek vlera n-1. Pra nga elementi i parë tek elementi i fundit i tabelës, do t'i afishojmë me output t-në is. Cikli i fundit që kemi vendosur është cikli i afishimit të tabelës. Dy ciklet e mëparshme, i dhe j, i përdorëm për të realizuar renditjen e tabelës. Ndërsa ciklin e parë e përdorëm për ta mbushur me disa vlera nga tastiera. E shohim se si ekzekutohet. Po zgjedh variantin slow për ta parë hap pas hapi se si ecën ekzekutimi. Me jeshile në të majt, do të shikoni se çfarë ekzekutohet. U ekzekutua mesazhi i parë, i jep masën e tabelës dhe e dham. Hym te cikli i mbushjes së tabelës dhe afishohet mesazhi për të vendosur elementin e radhës. Ky cikël do të ekzekutohet në herë. Në rastin tonë 4 herë sepse kemi vendosur madhësin 4. Japim të dhënat. Dhe tashmë, ekzekutimi ka kaluar te dy ciklet e renditjes. Si që shikoni, fillimisht u ekzekutua cikli i dhe më pas vazhdojnë të gjitha ekzekutimet për ciklin j. Në mbarim të ciklit j, vazhdon dhe rritet i-ja. Dhe në fund, ekzekutohet cikli i afishimit. Pra, janë duke afishuar tashmë të gjitha vlerat të renditura. 2, 3, 5 dhe 6. Në rast se ne do të donim që të afishonim tabelën por në rendi zbritës, atëherë do të ndryshonim vetëm te kushti. Nga t-ja is më e madhe se sa t-ja j-s, do të bënim t-ja is më e vogël se sa t-ja j-s. Në këtë mënyrë, tabela do të renditej në rendin zbritës. Ky ishte shembulli për sot, shihemi në videon e radhës.